Mirëdita të gjithve, të nderuar pranishëm, zonja dhe zotri, të nderuar organizator të këtij evenimenti, unë kisha fatin dhe dëshirën edhe moralizuaj dëshirë që t'jem edhe herën e kaluar e pranishme në biset të kësaj natyre. U tharë shumë gjëra, valla, ka nevoj të përsëriten ma po jo, të gjithë jemi dëshmitar të një gjëje të hidhur, unë do të flas në emër të anës tjetër, ndjenja e cila është duke prevaluar ose duke bisunduar mbi popullin tonë. Do të flas natyrisht për popullin shqiptar, së bashku edhe me të edhe me popullin Maqedonas. Friga e cila në teren është duke mbisunduar, është diçka e papar dhe e padëgjuar gjertani. Të jetosh me frik në shekullin 21, kur në ndonjë shtet të civilizuar, për vjedhje të një gjysëm vote, e gjithë qeveria ngritet në këmbë dhe jep dorëheqje, çka mund bëjmë ne? Sikur të kishim mund këtë energji pozitive që kemi të pranishme këtu dhe ta transferojmë atje ku duhet, dhe njerëzit fillojnë të na ndëgjojnë me plot kuptimin e vërtet të fjalës, më besoni gjërat do të kishin qenë ndryshe. Mua më vije shumë keq për popullin tim, shumë njerëz janë duke u dërgj në përburgje, shqiptarët çdo herë janë quajtur faktor destabilizues, si faktor i cili çdo herë ka qenë viktim, por ja gjërat dal nga dal. E vërteta kur nuk mund të fshihet. Si parti, relativisht e rema. Nuk kemi parti e re, po parti e cila vazhdimisht është në hypje e si për kah numri, LRPDSH-ja, ne mendojmë se definitivisht kushtet as prafërsisht nuk janë të gatshme për të mbajtur as një farë zgjedhje. Ç'është problemi? Problemi është futja e qipeve të tmerrit, të dantes në kokën e njerëzve e cila fare nuk ju lejon atyre të bëjnë asgjë. Më besoni, në banesën ku unë jetoj, me familjen time hynore, tre pjesëshe, tre antare, vinë tipat edhe pyesin, këtu jeton familja pesantare Bajrami? Jo, thashën fani, këtu jeton familja e Jupi, e cila përbët prej tre antarve. Pra në banesën time, banesa ime është një shembull konkret se çka po ndodh. Po ndodh një helter skelter i vërtet, i cili po e dërgon Maqedoninë. Ne veç jemi gjithë bashku këtu, sado që të mundohemi bukur të flasim, sado që të mundohemi bukur të shpjegojmë proceset, ne dim se ku është problemi. Duke filluar që nga mos realizimi i marrëveshjes së Ohrit gjerë në fund, e fillojmë një proces dhe lam për gjysëm. Pse? Pse dikujt i pengon diçka? Pse dikujt i pengon gjua shqipe? Pse dikujt i pengon gjua turke? Pse dikujt nuk i pengon gjua maqedone ose i pengon dhe kështu me radhë? Të roj kjo energji pozitive. Faleminderit gjithëve ju që po përgatitni debate të këtilla. Unë e thashë edhe herën e kaluar, janë ato inercionet e vjetra të cilat çdo herë na kanë qëndruar përpara dhe nuk na kanë lejuar të shkojmë përpara. Dante Alighieri 100% do të kishte qenë shumë xhelos që nuk jeton në këtë shoqëri, se do të kishte mund të krijojë vepra të mrekullueshme të horrorit. Ne jemi në zonën e territ, ashtu siç thash më parë, në Twilight Zone, nga cila shumë vështirë si parti shohim dalje, ashtu siç jam e sigurt edhe gjithë ju. Duhet punuar shumë me popullin, por është një problem, e që e sënë vazhdimisht jam në teren edhe dua punën në teren edhe me popullin tim. Si ta largojmë atë frikë? Kush qenë këta njerëz aq omnipotent të cilët i marrin njerëzit, e rrisin domos, i vejnë në për shtëpi, pa punuar fare dhe ju japin në rrokë? Nuk njoh as një shtet, mundosha të gjenë një shtet në botë, edhe gjatë historisë së njerëzimit, a ka ndonjë shtet në botë që ndodh një gjë e tillë? Është tmerr, tmerr i papar, a edhe ne jemi për fat të keq viktimat të këtij tmerri. Pra, qëndrimin final të LRPDSH-s si parti shumë serioze edhe shumë e brengosur me gjërat të cilat po ndodhin, e cila fatmirësisht e ka një platformë europiane me shumë kujdes të përpunuar për qytetarët e këtij shteti për përmirësimin e gjendjes, por kushtet nuk janë për të patur fare as prafërsisht zgjedhje. Çka do të bëjmë nuk e di. Është bërë juxtapozicion të hapave. Jemi futur në labirintin të ashtu quajtur të tmerrit. Jo për para të shtyër, po të shtyër mbrapa.
E si do ta gjem rrugën për përpara kur të gjitha hyrje, daljet i kemi të blokuara. Prandë një apel do t'i lusja të gjitha ta të cilët janë antar ose kanë do një vit, së shpajt së sëpaku të drejt të të folurit, në qofë se nuk jo amarin edhe drejt të folurit në parlament, si e si kësi ka njësur zhvillon gjërat, ju lutem flitni në emër të popullit. Populli është në margjin të egzistencës. Ju falimderit shumë.